Ermal Fejzullahu, 20 kg më shumë. Kështu, fansave u ka interesuar se cila është pesha e ti aktuale. Ndërsa e pyesin sa kilogram ka. Ermal Fejzullahu je përgjigje epike. Kështu, këngëtari, Ermal Fejzullahu, mbram jush përgjigjur të gjitha pyetjeve të fansave në llogarinë e tij në Instagram. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet reja të fundit nga showbizi vendor. Krahas shumë pyetjeve nga fansat e tij për nga jeta personale dhe asaj profesionale, në mesin e pyetjeve që u bë atij është edhe ajo për fizikun. Ermal Fejzullahu nuk ka treguar se sa kilogram peshon, por vetëm ka thënë se zakonisht çdo peshore e çoj deri në fund.